E me instrumente, a keni pas në her problem? Mi ju prish instrumentin në skenë, e mos me ditë qa me bo? Po, qa keni bo në këtë momente? Ka ndohë, në ka ndohë, në sëm ka ndohë. Të se kështë është ljuj. Së rëni ashe, ooo! Me në dorë, së në shumë agimin në Prizren, edhe Erzeni nuk o kone, këna pas tjetër konvencion në kone Ertoni, Ertan Recepi. Po. Edhe ta shushty shumë cili me hi gazelë, unë isha me klare në taj mensin. Atë le ma be gazelë mu, tha hajtë herë. Ta më pregatina në dule e hinka dhe keramike. Këja ka njësë me këty hinka atje drejtë në publik, atje në valë hinë. Dule një skenës. Këtë ke hinka e klare në jetit atje bara me musafer, u konë dhe si. Ertoni, po të kështë. Ertoni, e da sindim. Nuk më ke më miroj, s'ke shonë ta, miroj e da sindi ritme, s'ke artoni shkuni s'ke e që atje, s'ke da ta sindi, s'ke vole, nuk në nërë, s'ke lipën e kukamit. Për shëtua ta ingën. Ashtë gjare. Të e rohë, se si ndodhën ka muzika? Po dhe, gjithë shka ndodhë, për që të po thëmë që mundën i me ndohë, që Erzeni po me ndohët. Po me nërë atë se shumë se ale ka që a me ka dhuhë. Ty atë ka frish në erë instrument. Bile frekë Gjakovë që i nakonën. U para të vjetë e po. Se që ka bëzdi. Ajo elektronikë, normal që... Teknikë është ajë sitë. Por me kesh nuk ka kur gjove që ka ndodhë. Mas e the me... Jo me kojtë që pasë. Jo për me kojtë. Sitë. Esh me vujtë dhe i natin dhe kjatë. A po? Normal, se kesh edhe për i këtyne dhe për i misaferve. E që është ndodhe? Që ndodhe? Po në software diçka. Mrena në sinë, software, problem software-ik. Qa, së shojke zoa, së lidhja. Bloku, krejt. Bloku. Hish asë një single. Sikur kompjuteri ku blokot. Jo, s'jap tingë. I ka i viruse. Ose i kanë marë mësysh. Pajsh. Oj, bre, për mëne që jënë konë qëta iranjant. Po, dyshon. E tani, Gjakov, kem një farë lokali shumë i mirë, nejse, si ti cëllën lokal kem. Patë shumë njerës, mërë keqë atën. Unë u duf me najtë, edhe mingu këta kështu atën. Ta dole vesh me gitarë, si s'kof jardë mu dëkshin. Thot, Kate. Qa me vo? Kom ledzu në një prej intervistave që në kohën e gjagjit, sepse në Shqipëri ju ka njoftë, ju ka ndëgju gjithmonë, për që ato edhe keni shumë puna ndej. Po, edhe shumë pikongve më shefti ka ndëgju. Po, e këtë kongën në zotria juaj, e di që ata thonë që s'ka ngudzu me e përdor fjallën zotri. Shoku shoqja. Veç shoku shoqja. Edhe e kanë dëgju fshet kongën. To më kanë tregu, jo një, po 2-3 raste janë një gru pa të më taku të Grand Hoteli mas luftës. Po. Edhe dikush për thotë, ajo ka ullin me Redon Makashin. Një zoj. Për thotë ta që kështë taj grupit Fisnikën. Fisnikët, aaa. Tha... Elëshej shumë kohë, ata e kanë dëgju në atë kohë Radio Prishtinën shumë. E ka rogë dinë gjysë Shqipënisë, Radio Prishtinën. Tha e elëshej shumë tha, kongën kërë njësë, kësë zotëria tha, shkoj shumë këtë të radio, e nalë shumë zonin këtë, edhe njënë tha elëshej me kësirë të dritore, mosonë e kërë sigurimit shtetit, tha me ngu kongën dheri në fundën, tha elëshej shumë zonin, tha zguzej shumë me një, veç për fjallën zotëria.